Gjykata e Tiranës ka dënuar me 2 vite burg kryetarin e bashkisë Kamës Xhelal Musiu, i zyrtarizuar vetëm një ditë më parë për një mandat të tretë në siglën e PD-s. Sipas gjykatësit Besnik Hoxha, Musiu në ushtrimin e detyrës së tij ka shpërdoruar detyrën dhe ka shkelur barazinë e tendera, duke dëmtuar buxhetin e bashkisë Kamës dhe interesat e dy firmave private. Po kështu kryebashkiaku i hiqen të gjitha funksionet publike për një periudhë 2 vjeçare. Deklarimin fajtor pandërë Xhelal Musiu për veprën penale të shpërdyrimit të detyrës përse e ka punë faktin penal të vendosi se taksa në kundërshtim me ligjit dhe për në bashkëpunim të parashima në një 228-25 kodit penal dhe dënimin e timin një vit burgim. Deklarimin fajtor pandërë Xhelal Musiu për veprën penale të shpërdyrimit të detyrës lidhë me veprimit të kundra lishmit të kryer gjatë procesit të prokurimit kryer në bashkëpunim parashima në një 228-25 kodit penal dhe dënimin e timin një vit burgim. Në aplikim neni 55, paragraf pika 1 dhe 2 kodit penal, dënimin e tij me 2 vjet burgim. Në aplikim neni 35 kodit penal, të hiqet e drejta Xhelal Musiu të drejtë përshtatur funksione publike për një periudhë 2 vjeçare. Ges Gjokutaj, avokati mbrojtës i Xhelal Musiu, tha pas vendimit se do t'i drejtohet apelit. Më vjen keq që vendimi ishte i paligjshëm dhe në lajfitje dhe mbi të gjitha, ky vendim është marrë jashtë kësaj gjykate. Vullneti politik për të rikandiduar zotin Musiu është shprehur dje, kjo është jashtë procesit, problemi absolutisht, ju vendim nuk është i formës prerë, ne do të drejtojmë i gjykatës apelit, e cila kini durimin dhe të prisni vendimin e saj. Rreth një orë para vendimit, Xhelal Musiu ishte i qetë teksa inspektoi nisjen e punimeve të rrugës Kozar. Musiu shpreh se do të ketë votat e të majtëve dhe të djathëve për të fituar zgjedhjet për bashkinë e Kamzës. Qytetarët e shoh që jam shumë të kënaqur nga ndalja kandidaturës sime dhe njëherë them që kjo ka ardhur për shkak të partneritetit që kam krijuar, për shkak të punës, për shkak të shërbimeve dhe mirë menaxhimit të fondeve të bashkisë. Besoj që në bashkëpunim me qytetarët jo vetëm që do të kemi një fitore, por ndërkohë do të marrim edhe votat jo vetëm të djathtëve, por edhe të majtëve dhe vota atyre vjen vetëm për shkak të infrastrukturës së qytetit Kamzës. Faleminderit.